Antarët e gardës kombëtare shpërndajnë ujë të pishëm shumë të nevojshëm për banorët e Xheksonit në Misisipi. Shiu i dendur dhe përmbytjet e fundit zhytën në ujë pjesë të tëra në këtë shtet jugor. Sistemi ujë të qytetit dështoi pjesërisht dhe më shumë se 160,000 banorë të Xheksonit, shumica e tyre afrikano-amerikan, u zhdashur të marrin vet masa duke zier ujin që del nga rubinetat e tyre. Javën e kaluar, guvernatori Misisipit shpalli gjendjen e jashtëzakonshme ndërsa banorët zunradhën për ujë të pishëm. Dua të falenderoj personalisht anëtarët e gardës kombëtare, të cilët janë këtu duke bërë të mundur këtë operacion. Shërbimi i këtyre individëve është vërtet kritik për suksesin e kësaj përpjekje. Guvernatori Reeves tha gjatë konferencës së tij për shtyp se në Xhekson ishin shpërndar gati 3 milion shishe ujë. Banorët ishin këshilluar tashmë të zgjenin ujin që nga koriku, në një qytet me infrastrukturë të paqëndrueshme ujore dhe kërcënime në rritje për stabilitetin e tij. Ne po shohim jo vetëm vjetërsinë dhe konsumimin e sistemit ton, por po shohim efektet e ndryshimit të klimës. Kemi dimër më të ftohtë, verë më të nxehtë dhe më shumë rreshje. E gjithë kjo po dëmton infrastrukturën tonë ujore. Zyrtarët tonë se presioni i ujit vazhdon të përmirësohet në Xhekson, por kryebashkiaku i qytetit paralajmëron se tubat e vjetruar mund të shpërthejnë. Guvernatori dhe kryetari bashkisë vizituan impiantin e trajtimit të ujit javën e kaluar, të shoqëruar nga administratori i Agjencisë Federale të Menaxhimit të Emergjencave FEMA. Where we are focused right now. Agjencia jon po përqendrohet siguroj që ne mund të ofrojmë dhe mbështesim Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave të Mississippi-t me sjelljen e ujit të pishëm të sigurt, duke sjell partnerët tan federal që mund të kuptojnë vërtet se çfarë do duhet për ta rikthyer këtë impiant në kapacitetin e plot operacional. Dërsa banorët që mund të përballojnë dhe të gjejnë ujë në shishe vazhdojnë të ngarkojnë makinat e tyre, zyrtarët lokal thonë se impianti dëmtuar i trajtimit të ujit ka nevojë për një zgjidhje më të përhershme, më të drejtë dhe më të shpejtë.